Aty ku flet puna, mbaren fjalët. Dhe në Bashkinë e Tiranës sot flet puna. Ne kemi filluar një seri konsultimesh në komunitet, bashkë me deputetin e zonës, nga deputetet më shembullore dhe më kërkues për zonën e vet, që është edhe një zonë jashtëzakonisht e madhe. Gjithë zona e institutit bujqësor, gjithë zona e Bregut Lumit, gjithë problemet që kanë pasur me rrjetin që mungon që nga viti 60-70. Tani, çfarë nuk është bërë në 50-60 vite, shumë e vështirë bëhet në 5-6 muaj. Por duhet më ia fillu. Por më fillu me një akt kryesor që është rruga Besnikitri, që e premtu me dhe në fushat, me vazhdu me tekzimet, me vazhdu pasta me kanalizimin me Usjelcit. Lajmi mirë është që pasi mbaruam 2 vitet e para, punët me qendrën, me qeshin Skënderbej, me bulevardin, me parkun olimpik, me pazarin, me stadiumin, tani mund të fokusohemi në periferi. Dhe lajmi mirë është që bashkia në këto 2 vite të fundit do dalim në periferi shumicën e kohës. Jo vetëm për rrugë dhe infrastrukturë, por pothuajse të gjithë shkollat e reja do të dedikohen zonave periferike për të siguruar që një fëmijë, si gjithë ëngjët që kemi këtu, merr të njëjtin trajtim, me të njëjtin cilësi, me të njëjtin mësimdhënie, si në blok, ashtu edhe tek Bregu Lumit. Kështu që dua t'i falenderoj të gjithëve për mirëkuptimin, me të pres që me buxhetin e ri, ne prapë kemi një buxhet më të lartë për një sinjë vjet, për Laprakën, për institutin, për Bregun e Lumit, edhe besoj që nëse do vazhdojmë me këtë eficiencë, siç e ftilluam Tiranën qendër, për 2 vjet, unë besoj që për 2 vjet do fillojmë të ftillojmë edhe Tiranën periferike. Ju kërkoj gjithë bashkëpunim, më vjen mirë që inxhinieria e konfirmon që në këtë komunitet ne kemi pas bashkëpunim. Pra njerëzit janë gati ta largojnë 1 metër avllinë e tyre, që lirojnë një trotuar për fëmijët e tyre. Dhe them, të parët që përfitojnë janë ata vetë. Ju del shtëpia ndrit, ka më shumë vlerë, fëmijët ecin në një ambient të sigurt, po të vazhdojmë me këtë mentalitet. Pra, edhe me kulturë, edhe me infrastrukturë, ne do e kemi Tiranën që duam. Ju falenderoj të gjithëve, edhe ju uroj punë të mbarë. Shumë faleminderit.